Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, mirësit dhe begatit e Zotit madhë qofshin mbi ju. Atëherë, lutë Zotit e madhë që na i pranoj këto dit agjërimi, adhurimi, namazi, tuash edhe lutjesh. Me shpresën e të madhe të Zotit ne do të rrim së bashku sot në këto minuta në këtë bashkëbizetim së fyri. Për të parë pyetjet që ju mund të keni këtu direkt, ose pyetjet cilat ne kemi të rezervuara. Atëherë po shohim pyetjen e parë për sot, thotë: jam një grua dhe kemi 5 vëllezër, nëna ishte te vllai i vogël dhe e mbajti ai për 10 vite, javën e parë që nëna u smur, vllai e nxori jashtë dhe e la vetëm në spital. Dhe ka një vit që e mori një vlla tjetër nënën dhe është smur sot e një vit nëna. Dhe nëna vëllezërit na thojnë neve gosave që të përgjigjeni ju tani për nënën se na çuna të kena majtë boll 10 vjet. Tani ne po i rrim nënës çdo ditë në spital. Cili është gjykimi dhe kush e fiton xhenetin në këtë rast? E para është se haku i nënës asnjëherë nuk mund të shlyhet në asnjë lloj forme. Kështu që unë çuditëm, domethënë që jetojmë në një kohë që kush e kush t'ia ngarkoj prindrit fëmijëve të tjerë ose vëllezërve të tjerë apo motrave të tjerë. Unë nuk e kuptoj këtë që ne kemi marrë kaq kohë tani mbajeni ju. Nuk e kuptoj domethënë çfarë logjike ekziston domethënë tek njerëzit. Kështu që Zot na ruaj, domethënë jetojmë një kohë çuditshme. E rëndësishme është xhenetin që ka të bëjë me kënaqësinë e prindërve, e fitojnë ata ose ato fëmijë që fitojnë kënaqësinë e prindit në jetën e kësaj bote. Ai që prindi largohet nga kjo botë duke qenë i kënaqur prej tij si fëmijë, ai njeriu e ka fitu xhenetin, inshallahu ta'ala. Ama ndërsa që njeriu pastaj t'ia veshë prindin, kush e kush t'ia veshë prindin tjetrit, jo se unë e majta kaq vite tani majeni ju, kjo nuk ekziston, domethënë, edhe nuk ka sens në fenë e Zotit xhelel xhelaluhu. Por fatkeqësisht ne jetojmë kohë çuditshme, sot na ruaj. Si konsiderohet ai njeri që vdesi mohuesi botës tjetër nga padituria? Nuk e di çdo të thotë fjala nga padituria, domethënë, por mohuesi i botës tjetër është qafir, është mohues, pra quhet, futet në grupin e jo besimtarve. Tani në qoftë se ai në qoftë se ai domethënë se ka ditë këtë gjë ku dëgjon, pastaj i takon Zotit çështja e tij, i takon Allahut çështja e tij. Ndërsa si gjykim në parim, gjykimi në parim është që kush mohon një nga kushtet e besimit është jo besimtar. Kush mohon një nga kushtet e besimit është jo besimtar. Atë shohim pyetjen e radhës, thotë: a ndalehet që të ftojmë për iftar një familje muslimane, një familje më falë jo muslimane, që kanë respekt për fenë tonë dhe vazhdimisht në nderojnë, sepse ne jemi musliman? Po, lejo, të një iftari është dark, për ne musliman dhe është dark, le temi, i badeti, ndërsa për të tjerët që vinë, mund të ftohen edhe njërës cilët nuk janë musliman, ndoshta bëhet se bep darka iftari tonë që ata të pranojnë islamin. Aleikum selam nga tani Marka. Ok, vazhdojmë, thot: a është e vërtet se mallkimi i dikujt të ndjek deri në tre breza? Nuk është e vërtet. Mallkimi, nëse është i merituar, ndjek vetëm personin. Ndjek vetëm personin. Nga cila mosh merresh me fe? Nuk e di kë ka për qëllim, ka qëllim mua apo duhet njeriu të aplikoj fen? Pra është bërë një pyetje këtu: nga cila mosh merresh me fe? Tani ka për qëllim mua apo ka për qëllim njeriu duhet të aplikoj fen? Shpresoj që pyetësia ta risqaroj edhe një herë situatën.
Atëherë shohim pyetjen tjetër të radhës. Okej. Aleikum salam, rahmatullah, Zotë ju shpërblet zgjedhë. A falet e mazë jatsis para në mazë terapisa, po pas ja falet e jatsia, pas taj falet teravia. Thot, kam qenë me temperaturë dhe doktorim ka thënë që të marë sumpost. A e prishet agjerimi, nuk prishet agjerimi. Nuk prishet agjerimi. Selam, thot, nga Kanadaja. Aleikum selam, rahmetullah, Zotë i ruajt. Thot, jo, desha të di, ju, thot, nga cila moshin i marë me fe personalisht. Qysh në moshën 13 vjeçare, po nuk e di çfarë kuptimi ka kjo çështje dhe përse që e ka kaq e rëndësishme kjo pjesë. E rëndësishme. Vazhdoj me pyetjen e radhës. Kam një pyetje rreth prishjes së abdestit. A prishet abdestit nëse konsumoj mish i cili nuk është i pjekur plotësisht, pra ka dhe gjak në të? Jo, nuk prishet abdestit, nuk ka lidhje fare me abdestin. Amin, gjithë dhe bashkë, ne pranojmë Zotin lutjet dhe duat. Nga New Yorku, aleikum selam, rahmatullah, Allah i rujt, Zotin në rast që nga... A duhet ta prishim apo ta gjërim ditën deri ditën e fundit, pra si të veprojmë nëse gjatë ditës së agjërimit të shfaqet për të përmuajshmet? A duhet ta prishim apo do ta gjërim ditën deri në fund? Jo, në këtë rast prishet agjërimi. Mund të mbahet me kuptimin e nderit dhe vlerës së ditës, domethënë, por nuk quhet kjo ditë agjërimi. Pra prishet edhe kamë më shjal. Numri 222 ka funksionuar me mua në mënyrën më të mirë të mundshme. Pra, aplikoni 2 rekat namaz në orën 12 pika lot. Vetëm për Zot. Po bravo, Allahu shpërbleft. Shumë sakt kjo, Allahu të ruaj. Okej. Nga Austria, mashallah, Zotu ju bekoft. A duhet para namazit të thrasim ezanin dhe ikametin për gratë? Jo, ezanin jo, ndërsa ikametin e thrasim gratë. Aleikum selam, Gjermania, aleikum selam nga Drenica, aleikum selam, rahmetullah, Allah i ruajt. Nga Bostoni, Massachusetts, si që dhe, po, aleikum selam, rahmetullah, okej. Nga Francuska, aleikum selam, rahmetullah, mirë, vazhdo me pyetjen e radhës, thotë, në kohë që nuk lejohet namazi, a vlen kjo edhe për namazin farz? Tani koha që ndalohet namazi është dy llojesh. Koha që është e papëlqyeshme më fal pa arsye, pra nga falja sabah deri në lindje dielli, nga ikindia deri në perëndim dielli, këtu mund falet kur ka arsye. E nëse nuk ka, nëse fillon dhe të lindi dielli, pra koha e lindjes diellit nuk lejohet as farz as sunet asgjë, dhe koha e perëndimit diellit nuk lejohet as farz as sunet asgjë. Aleikum selam wa rahmatullah, Zoti ju shpërbleft, Allahu ju nderoft të gjithë. Faleminderit për fjalët e mira. A falet teravia 8 rekate 4 nga 4? Më e mirë është të falet 2 selam, 2 selam, 2 selam, kjo është më e mirë e namazit të teravije. Po nëse falet 4 me selam, atëherë nuk përbën problem inshallah taala, sepse ka nga medhebet që e thon këtë gjë. Aleikum selam nga Athina, aleikum selam rahmetullah. A lejohet me agjëru për me ban, a lejohet mos me agjëru nëse bëjmë një udhtim për qejf? Udhëtari ka drejt edhe mos të agjëroj, edhe nëse udhëtimi i tij është për qef, po unë mendoj që këto udhime duhen lënë mas Ramazanit. Nga Malta, aleikum selam wa rahmatullah, Allahu ju bekoft gjithë edhe ju nderoft. Çfarë gjykimi ka ai person që nuk fal asnjëherë namazin e vitrit? Ka dy mendime dietarësh, ka një mendim që thotë është gjuna qartë, mëkatar, dhe një mendim tjetër është se ky njeri bien vlerat e tij se kalon një sunet. A është kalendari i Shqipërisë edhe për Itali? Jo, nuk është. Ju për Itali duhet që të futeni në faqen www.islamicfinder.org dhe automatikisht dalin kohët e namazit për vendin ku ju jetoni. Okej, shohim pyetjen e radhës, dhe
Doja të t'ju pyesja, a bën që motrat martohet në Ramazan apo mes dy bajrameve? Bën, aman vetëm martohuni, s'ka asnjë problem se kur. Nësish më është me u martu. Okej, vazhdo me pyetje në radhës. A qëfar duaje së lutit bëjmë për njerëzit në ka vdekur? O Zot fali, o Zot më shiroj, o Zot bëja varrin kopsht për kopsht të gjenetit, o Zot ure nga dënimi i gjehenemit. Jam duke falur namaz, por nuk di a ta bëja atë me telefon apo jo. S'ka problem, nuk ka asnjë lloj problemi. Selam nga Gazi Baba, wa alaikum selam, wa rahmatullah. A bën të falet jatsia para se të hyjë imsaku? Nëse dikush nuk e ka falur dhe ka arsye të fortë, madhore, lejohet, nuk ka asnjë lloj problemi. Po duhet ta fali, s'ka lidhje. Duhet ta fali. Po nëse del gjumë gjysë orë para lindjes së diellit, ata falin direkt sabahun. Patjetër, s'ka zgjidhje tjetër. Thot Alessio Habib, thot vetëm mësimi me këtë përgjigje. Nuk këtu mesazhet ndonjëherë dhe nuk dalin gjitha, kështu që stresi zero, thjesht përsëritet derisa të dali. Atëherë e prisha një ditë agjërimin, po e vazhdoj që të agjëroj e më quhet, duhet ta vazhdosh të agjërosh, për atë që ke bërë, duhet të pendohesh sinqerisht tek Allahu se ke bërë një mëkat shumë të rënd dhe duhet të agjërosh sa më shumë agjërim nafile. Ka dietar që thonë kjo kompensohet duke agjëruar 60 ditë pa pushim dhe ka të tjerë që të obligojnë që ti të pendohesh dhe të agjërosh sa më shumë nafile. A lejo që të bëjmë dua për ato persona që kanë ndruar jetë, por se kanë dëshmuar besimin në Zot me shahadet, se nuk e kanë ditur, mirë po thjesht kanë thënë ka një Zot. Ne ja lëmë çështjen e tyre Zotit, nëse ata njerëz domethënë kanë qenë të painformuar, siç ka qenë koha e komunizmit tek ne, themi jo Zot, ti e din më së miri çështjen e tyre, nëse e meritojnë faljen tënde dhe mëshirën tënde, fali dhe mëshiroj, ose për ndryshe ti e din më së miri, pa ja lejmë Zotit gjykimin. Jam me diabet tipi i parë, kam agjëruar, por kam pas rritje shumë të sheqerit, më 5 herë në ditë insulin. Çfarë të bëj, thot? Konsulohu me mjekun tënd, nëse mjeku thot të jap këshillën, ndiqni këshillën e mjekut. Nuk është për të pyet hoxha për këtë çështje. Allahu ju. Ne jetojmë jashtë në Gjermani, nuk dëgjohet ezani. A duhet me thel ezanin për çdo namaz? Po, duhet me thel ezanin për çdo namaz. A mund të mbëjmë dhikrin e mbrëmjes para se të hyjë koha akshamit dhe dhikrin e mëngjesit kur të hyjë koha e imsakut? Dhikri i mëngjesit dhe i darkës bëhet, i mëngjesit bëhet mbas faljes së sabahut deri në lindjen e diellit dhe i darkës bëhet mbas ikindije deri në perëndim të diellit. Aleikum selam, Borreli. Amin e dhe. Atëherë vazhdo me pyetjen e radhës. Desha me ditë nëse është e mundur sa jepet zekat për lekët që mund të kesh dhënë borxh. Nëse borxhi është i sigurt, jepet zekati për të. Nëse borxhi nuk është i sigurt, nuk jepet zekati për të. Aleikum selam, nga Kosova thotë. Okej, vazhdo me pyetjen e radhës. Jam duke agjëruar këto ditë, më kanë ngel dhe 5 ditë nga Ramazani i vitit tjetër. E rëndësishme, kujt i kanë ngel ditë nga Ramazani i vitit kaluar, duhet t'i agjëroj mbas këtij Ramazani. Duhet t'i agjëroj mbas këtij Ramazani. Duhet shpreh një shqetësim, më akuzim se kur jam informator ose ndryshe spion, ndërkohë që këtë se kam bërë kur një jetën time. Shotë rëzin timin në kopë unë të minja lamë dhe falem, por së di se kërë gjënë që flasën për mushtu. Pra kemi të bëmi njës që e akuzin që kërë është spion, për faktikisht thot unë nuk jam. Unë mendoj që këta njërës që të akuzojnë duhet të denëncosh. Nëse ti e ka që i pastor, sa që beson për vetën të ndë, dhe unë e besoj këtë që ti thua, kusht të akuzon, denëncoj, ngrej denëncim për të. Ngrej denëncim për të. Thota mund ta fal namazin e natës mbas orës 12:00, po mund ta falësh namazin e natës mbas orës 12:00. Pra namazi i natës fillon nga falja e yatsis deri për sabah, kështu që jeni në rregull. Pa mund ta fal namazin e natës 30 minuta para se të fillojë namazi i sabahut, po mund falet nga yatsia deri në sabah.
Atëherë thot kisha pyetja radhës, kisha djalin e vogël që kishte bërë urinën, po unë e preka me dorë nga tutat. Mi preki dhe pak pantallonat me tutat e veta, po thjesht ishte njën jo të kulu. Pastaj mora abdes u fala, por nuk ndrova pantallonat e mia. Do ta përsëris? Jo, nuk do ta përsërisësh, po herë tjetër kujdes. Nuk ka nevojë ta përsërisësh, po herë tjetër kujdes. Unë kam nënë smur dhe unë smuj me para me ndu jetën pa të. Tani, ne nuk mund ndryhim do të në punë të Zotit, kështu që kur kanë jetu sahabët pa pejgamberin a.s. Kur ka jetu Fatimia radiallahu anha pa pejgamberin, pa babë në vetë pejgamberin a.s. Besoj se këto muhabete që bëjmë ne janë muhabete për këdhelije. Ne për këdhelemi, jo kështu jo ashtu, ne duhet të jemi besimtar edhe t'i dorëzohemi për çdo gjë caktimit Allahut. T'i lutemi Zotit që prindit na vdesin me iman, me besim dhe jeta do të vazhdojë. Si t'ja bëjmë që nuk shkojmë dot në xhuma shkaku i punës me trëndrime? Ajo punë që bëhet sebeb për të humbur xhumaja është haram. Ndro punë urgjentisht. Okej. Okay. Vazhdo me pyetjen e radhës nga lëvizin këta, këshua këtu. A pra luje? Jam në dy fëmijëve, jam e lumtur me familjen, kam, që kam shkojnë punë, si unë dhe bore. Problemi është tek vjera, nuk po di më si të cilë me të më rënë shumë, çdo gjë që bërë shpisi për mira për kërë gjithmonë, më bën mua me faj, a i thot burit ti mos e dëgjo, mos i beson gruas tënde, sa jo është e ardhur, unë jam nëna jote, kam folur me burin thonë vete, dhe i them se kështu më bën nëna jote, a i më thot e di, por nuk kam çfar t'i bëj, se e kam nën, më thot, ka edhe dy djem të tjerë, por nuk e mbajnë, duke i bërë edhe shërbimin me t'la në t'ri, mirë po, ajo prapë sillet në këtë formë. Kjo është një çështje që duhet zgjidhet mes teje dhe burrit. Burri duhet nonës t'ia tregoj kufit ku i ka, dhe se nona edhe pse është nonë nuk do të thotë se t'i hyn hak nëses, nëse kjo gjë që thon ju është e vërtetë. Pra këtë duhet ta zgjidhësh me burrin tënd, këtë duhet ta zgjidhësh me burrin tënd. Jam një motër musliman që falë në rregullisht, tash kam pas një abort 4 javë, e s'po di kur mund me fillu. Nëse fetusi i abortuar ka pas marr pamjen e sakt, atëherë gjaku konsiderohet lehoni, e nëse nuk ka pas marr pamje dhe paraqitje, atëherë konsiderohet hemoragji, duhet falësh edhe duhet të agjërosh. S'ka më mbarun? Kështu, duhet rregullohet pa. Mjeku më ka thënë që nuk mund të agjerojmë, po nuk e kam dëgjuar unë. Dëgjoni mjekun, ju që keni probleme me shnetin, duhet të dëgjoni mjekun për rastin e agjerimit. Nëse mjeku thot agjeroni, agjeroni, nëse mjeku thot mos agjeroni, mos agjeroni. Ju duhet t'i referoheni mjekut. Ju që keni probleme shëndetësore, merrni ilaçe, duhet t'i referoheni mjekut. Nëse mjeku ju thot kthejini ilaçe natën, nuk ka problem, bëjeni shton të mjeku. Nëse mjeku thot jo, nuk duhet të agjeroni, mos agjeroni. Të gjoni dhe merrni porosinë mjekut. Atëherë thot kishim 7 muaj që nuk flisë, thot kemi një problem, thot me vajzën, e martuar, kishim 7 muaj që nuk flisim, kemi të dy palët, faj, thot, burri nuk do që të flasim me vajzën, thot, po deshi të vit e këne, ajo, mësaj nuk vjen nuk lehen vjerën, unë shkën në spital të këtjetis mua, me dërnojnë, thot, shmjapin buk me hangër, më thonë se meriton me hangër bukë, e rëndësishme këta e në muhabete kafshërore, dhe unë nuk e zgjidh dot problemet kafshërore.
thotë të dënojnë nusën, nuk japin më hangër bukë, këta nuk janë në rangun e njerëzve, këta njerëz duhen denoncuar, dhe më thonë, nuk e di, e rëndësishme këta muhabete nuk zgjidhen me pyetje përgjigje, Zot na ruaj. Jam në punë dhe fal namazin fiks në minutën e vet, a lejohet? Lejohet. Absolutisht je okay. Lëvizë. Vazhdoj me pyetjen e radhës. Djali im ndjek shkollën juridike Hanbeli. Bravo i qoftë, mirë është, në rregull. A duhet bëhem merak për këtë punë apo të shqetësohem unë? Djali është në rregull. Hanbeli çok lezet, mirë është. E rëndësishme është mos të jetë pa me dheb, po Hanbeli është në rregull, mos e vrit mendjen. Çfarë do me dhebi të jetë, mirë është, po Hanbeli është çok lezet. Mirë është, mirë, mashallah. Mos u bëj merak, e rëndësishme është që të falet e të lutet, nuk ka asnjë problemi. Vendose telefonin dhe e lexon, s'ka gjë, unë këtë e bëj. Faleminderit për sugjerimin, po ky është telefon tjetër. Luje këtë bë. Ok, shofim pyetjen e radhës. Unë këtë verë kam dasmën dhe e kam për dark dhe më konvenon shumë të dalë nuse në bazë ditë, me qenë se dasmën e kam për darkë, mirë po më thonë që është gjuna me dalë në bazë ditë nuse. Largë budalejve, dilë kur të dush. Parë disa vitë më kanë bërë magji dhe unë nuk e dija, u shkoja tjetë shkova të një grua që më bërja e mali, tani e lhamdra e më rrugë zotit, falë 5 vakte, tani shfarë të bëjmë këte e malin. Futë në ujtë kënduar, edhe ujtë kënduar për zirë me uthull, hapa aty brënda dhe pastaj digje. Desha të bëj një pyetje, bën në namaz në basel fatihas të thuat ajeti kursi? Po, bën që në namaz në basel fatihas të lezohet ajeti kursi. Po, je në regull. Jam një nënë në dy fëmijë, burri më duket se më tradhton, veç zihemi, mundohem më u lutë aj sa kam mësu, ju lutëm bëj një lutje për mua. Nuk duhet dyshosh. Të dyshosh për burrin se tradhton është haram fetarisht. Të dyshosh për burrin se tradhton është haram. Nuk lejohet me dyshu tek bashkëshorti, as nuk lejohet me dyshu tek bashkëshortja. Nuk na lejohet të dyshojmë. Ka kaluar drogë, koha e drekës dhe se janë falë, dojmë koha e këndisë, cili namaz duhet falim të parin, drekën apo i këndin. Drekën, pastaj i këndin. Emri Asja është okej, okay, është i pranuar. Kam bashkëshortin që falet, por ne jetojmë Greqi dhe fal sabahun më herët se duhet shkojnë punë. Nuk pranohet sabahu më herët. Nuk është kjo punë kur të na teket neve dhe si ta mendojmë ne. Sabahu falet në kohën e vet, dreka falet në kohën e vet, ikindia falet në kohën e vet, akshami falet në kohën e vet, jacia falet në kohën e vet. Dikush tjetër thotë, "Gjë kam punën, pa e fal drekën para kohë, dikush tjetër thot djo kam punë e fali këndin para kohë, dikush tjetër thot kam punë e fal akshamin para kohë, po fjala e Zotit që namazi është bërë obligim të kohë fikse, ku shkoj? Ora, ne nuk mund të lozim me fenë e Zotit, si të na teket neve. Jo, po ta bëjmë dhe Ramazanin para kohës, nësë na përshtatet. Babai më ka mallkuar, thotë, më ka thënë mos e ngrefsh kokën. Sepse unë kisha vazhdimisht debate me burrin, dhe ai nuk donte që unë ta merrja prap, por unë nuk e dija dot burrin sepse isha shtat zën. Dhe tani jam bashkuar me burrin tim, babai është bërë pishman, mirë po më ka vrarë shumë mallkimi i tij. Është rëndësishme, këta janë lojrat e shejtanit. Çfarë ka ik tani, elhamdullah që jemi burrin tat edhe kjo është lojë e shejtanit mallkuar. Vazhdojmë. Prindër tanë u martuan në kohën e diktaturës, para jo me një martes islame. Për derisa janë martu janë regull, do me gjyku prindrit i bjerë që ti tjesh qëfar, kur do me gjyku martes në prindrëve. Bo një pak të menqëm, jo shumë, pak fare.
Thot, si mas islamit, për shumë nëse blej një kërë 500 euro dhe e regulloj dosende dhe e shes një personi 1500 euro, është në regull? Halal i pas tërfare, shumë bugur, shumë në regull i. Edhe pse ato regullimi që ke bërti më kushten shumë pak, s'ka lidhje fare. Edhe pa i regullu gjë fare, blej kërën 500, e shedi 1500, pa i braziloj regullimi, s'ka lidhje fare. Ditët që kam borx nga Ramazani kaluar për shkak të ciklit, a ka në rregull sa më shpejt t'i agjërosh mas të Ramazani? Sa më shpejt, se ke dhe ditë e këti Ramazani dhe ditë e Ramazani tjetër edhe të bon mullar ditët. Një ditë po falja 2 rekat namaz dhe më zgjua djali që është i vogël nga frika se mos bie nga divani, bëra vetëm një rekat dhe dhash selam. Në këtë rast si duhet vepruar? Duhet përsërit? Nëse ka qenë sunet, jo. Nëse ka qenë farz, duhet përsërit, pa tjetër. Vazhdoj me pyetjen radhës, kam një problem, nuk di si ta kthej burrin që mos besoj tek këto shehat, sepse shkon vazhdimisht tek ata. Duhet me i dhonë me lexu Kur'anin, duhet me i dhonë me lexu Kur'anin, që sa i do të lexoj Kur'anin, do të lexoj fejnë islame, do të largohet prej tyre. A lejo të kryet procedura in vitro si gjatë muajt Ramazan? Lejo të fetarisht nuk ka asnjë problemi, e rëndësishme është inshallah të bëheni me fëmijë, po të tjera të rregullohen. Jam martuar prej 6 vitesh, për një periudhë kohë kam qëndruar me prindrit e nusës dhe ka bërë që të na pengoj për të tentuar një hap më tepër për një fëmijë dhe kishim lënë që sapo të marrim shtëpinë tonë do të tentojmë mirë, po Allahu dëshi që ne po morim vjet 8 orë dhe kur unë kam shprehur dëshirë për të bërë një tentativë, nusja thotë se jam gati. Me pak fjalë gjeni justifikime që s'po më bën të qartë të mos dëshirë të saj dhe unë do të doja një përgjigje konkrete sepse jam shumë mërzitur. Tani Allah im, këtë punë duhet ta zgjidhësh ti me nusën tate. Ju duhet bini në dakord për gjërat. S'ka këtu unë duhet ti zdo, unë jam dakord ti si jam dakord, zgjidhni këto muhabete. Allahu thot në Kur'an, er-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Burrat janë ata cilët drejtojnë dhe menaxhojnë familjen. Tani burri martohet për shumë arsye, arsyeja kryesore është për të qenë më afër Zotit, për të krijuar familje, për të pasur fëmijë. Nëse gruaja nuk don, atëherë menoje këtë punë edhe i herë. A është e vërtetë se Muhamedi alayhissalam ka thënë thyrja e zemrës është më e rëndë se prisha e qabës? Larg budalleve. Larg budalleve se janë shtuar shumë. Nuk ka kështu hadithi nga pejgamberi alayhissalatu wassalam. Sa jepet zekat për lekët që mund të kesh dhënë borxh? Nëse borxhi është i sigurt, llogariten sikur i ke. Nëse borxhi është jo i sigurt, atëherë nuk i llogarit dhe jep zekat për paret e tjera. Nga Austria, wa alaikum salam, wa rahmatullah. Kam një pytje, jam duke agjëru këto dit, po nga ngel 5 dit Ramazanit vitit kalum. Prap, këto muhabete duhet të agjërosh me njëherë në bas Ramazanit. Hoshtë të kam dorë në gips, a duhet marë abdes? Jo. Pra të dorë që ke në gips nuk ka nevoj, laj gjymëtyrët e tjera. Për atë që ke në gips nuk e ke për obligim. Unë jam martu, thot, me një bektashi, kam një problem, nuk di si ta kthej burrin që mos besoj të këta, thot, sepse ata shkojnë të një tejqe, thot, ndezin qiri, jam detyru edhe unë, thot, ta bëj këtë gjë. Unë thashë nuk ndez qiri, po me vete thoja zotë në falë, ka problemi në fëmijë se unë jam me plejt të ato i flasin për She Dalipin. Unë jam emigrim dhe jetoj vetëm me njerëz të burrit. E rëndësishme, Zoti e lehtësoft duhet me i çuar këta njerëz tek Kurani. Në momentin që i çojmë tek Kurani, sepse duhet me Kuran të zgjidhim këto muhabete dhe themi, a ekziston këto muhabete në Kuran apo jo? A ekziston këto muhabete në Kuran apo jo? Po të kthejmë njerëzit ke Kurani, njerëzit do të kuptojnë se ç'është Islami i vërtet, se çfarë është Islami i vërtet.
Në ka ndodhur diçka thot me gjën e gjallë, është sulmuar thot nga një egërsirë, po e kemi zënë me jetë, e kemi zënë me jetë. Nëse është therë, ka qenë gjallë pra me jetë, pra ka qenë në jetë, dhe e keni therë, atëherë është halal, nuk ka asnjë problemi. Çfarë do të thot për disa njerëz që kur kalojnë si në gjendje koma ose në gjendje po shohin vetëm lule? Po, kjo është, mendoj, ka të bëj me situatën dhe një shenjë nga Zoti gjithësi se këta njerëz duhet të kuptojnë se xheneti fitohet me namaz. Ne kam pyetur nënën e burrit pse ajo më thotë se është i lasdrum. E rëndësishme duhet që këto xhelozirat mes nusës edhe vjerrës të largohen apo mes vjerrës dhe nusës të largohen. Mbaron duket. Okej. Le të shohim futur pak tek faqja e Facebookut, shohim tek komentet se ndoshta gjejmë pyetje aty tek komentet. Amin Allahu na i pranoj gjithëve. Po futem pak tek faqja e Facebookut për të parë pyetjet aty. Thuas se shejtani thot kyçen, pra lidhen muajin Ramazan. Prap mirë po prap kemi mendime të këqija, do thot që s'kemi nevojë për shejtan, ne kemi vetë mendimet problematike. Po kur thot lidhen shejtan, nuk nën kupton që tërësisht ata kanë ndikim, po nuk kanë ndikim si herët e tjera. Kam qenë e vogël e një person i njohur për publikun që është hoxhë, ka thënë që të besojmë tyrbe. Ky vetëm hoxhë nuk është. Ai që thotë beson tyrbe, gjithçka mund të jetë përveç se hoxhës, përveç se hoxhës. Jetojnë në Gjermani dhe fali 5 kohët namaz, më nuk të tjerë namazin, bëjnë vetëm i kamet, jo duhet të tjerë ezani. Kur hynë koha e sabaut, shif kalendarin të tërkon kalendari. Udine, valikum selamu, rahmatullah, nga Prizreni, valikum selamu, rahmatullah. Kur po e fali sabaut, namazin, po më duhet me falë me sy në mbyllë, jam e koncentrume. Jo, nuk bon me i mbyllë sytë kur falemi, duhet i majmë sytë hapt. Ata personi që kanë shkuar të këfrimtarë dhe kanë ndruar jetë, pa e ditur që është shirka, si konsideron këta njërës, ignorant, konsideron musliman të bimtarë. Këllëni, valikum selamu, rahmatullah, kujtimi, valikum selamu, rahmatullah, a bën të lutën për prindit dhe gruas që kanë vdekur, pas kanë qenë musliman, kurse gruaja ime është konvertuar në fejnë muslimane. Neve me Kur'an, thot Kur'ani, o ma kane në vini, së të fërë e lëgjatine, së qashtë ajeti, nuk i lejohet pra profetit dhe besimtarve që ti kërkojnë falje Allahot për ata që kanë ndruar jetë si jo besimtar, nuk në lejohet neve fetarisht. Aleikum selam nga Berlini, po, na jep një këshill të fortë për vajzat që kanë parsore karrierën. Njeriu është krijuar të adhuru Zotin dhe për të krijuar familje, sidomos femra. Kështu që një femër e cila ndjek karrierën dhe nuk krijon familje, do të vijë një moment që do të pendohet e s'do t'i bëj dobi më pendimi. Qysh ta bin burrin që mos të pijë raki, fsillen në xhami për namaz xhumaje, avash avash, mos i fol fare për rakin, po sillen në xhami. Po në kuzhinë pastroj pjata me yndyrë derri edhe me alkol, a më pranohet mua agjërimi? Agjëro, agjëro, nuk ka asnjë problemi fetarisht. Pun mundohet ndrosh, por është agjërimi sakt. Aleikum selam nga Elbasani. Lexoj Kur'an në gjuhë arabe, nuk di gjuhë shqipe të lexoj. Allahu ta lexoj, e rëndësishme është lexoj vëlla, s'ka problem. Kam djalin të operuar, ka një muaj kaloi një operacion të rëndë dhe 2 javë kanë të vetëm pak supë të sëndi ka fillu të hajë dhe i duhet hajë gjatë gjithë ditës si bëhet për
agjerimin, s'ka si gjë, ta agjeroj më vonë, rëndësishme të shërohet, bëhet mirë. Kam bashortin të pamundur dhe më duhet ta laj, a prishet agjerimi im? Jo, nuk prishet agjerimi jot. Ka bërë njëri pyetje këtu më shumë se 2074 herë, kur hyn koha sabaut, dhe unë u bo e 3 milion të herë që i them shif kalendarin dhe këtë vazhdo në bëjt një të në pytje. Zot në jebë durim. Kur po falje ma gripë me vajzën time, u fikë drita e dhomës, për të zakonë bas e ndes prapë vetë. Pra ka qenë të u falë dhe është fikë dhe është nes drita vetë. Po s'ka gjë më për rritat mund të keni në problem me sistemin elektrik të shpisë. Merë një specialist, të arregulloj e problemin. Orime thot muaj në Ramazanit, alaikum selam, rahmatullah, unë jetoj në Gjermani, po duhet pysë në lidhjim punë që bëjam duke punuar në restorant dhe në kuzhinë për dorë produkte derit. A më prishet muaj Ramazanit, ti e ke për obligim të gjesh një punë halal, ama agjerimi është i sakt. Selam nga Treviza, alaikum selam, rahmatullah. Sa rekat namaz natë duhet falë 8 apo 20? Falë aq sa falë imami, nëse nuk jemi imam, nëse lexon shumë Kur'an, shkurtor rekatet, nëse lexon pak Kur'an, zgjat numrin e rekateve. Diçka rreth turbës kanë familjar gjenerata të vjetra, desha të pyes si të veproj kur ata më japin para ose diçka që ti dërgoj tek turbja. Mos prano ta bësh këtë veprim. Mos u bëj postier i idhujtarisë dhe i shirkut. Mos prano. E thot e falë namazin regullisht, mirë po ka një herë, po e lidi drekën me ikin din. Kujdes, nuk bën me dozë me namazin. Për shkak të punës dhe pauzës së shkurtër 10 minuta një herë, falë vetëm farzin, nuk marrin koha për sunet, ose nuk bëjt do të dhikrin, nuk ka problem. Selam aleikum nga Gjirokastra, aleikum selam, rahmetullah. A mund të falim sabahun 30 minuta në basim sakut? Absolutisht që po, inshallah o ta'ala. Jam me ilaqe, do t'i marrë në orën 13. Konsultohu me mjekun, nëse nuk thehet do t'orari natën atëherë, vazhdo shtot mjeku dhe pastaj agjeron me vonë. Nga Zvicra, aleikum selam, rahmatullah. A prishet agjerimi nëse merr infuzion kundër dhimbjeve? Nuk prishet agjerimi. Un kam bër gjylpanë, thot. A prishet agjerimin? Jo, nuk e prishin gjylpanat agjerimin. Rriqet. Fal drekën dhe ikin din bashkë për shkak të punës. Jo, nuk lejo, duhet me fal gjithë secilin kohën e vet. Desha të pyes për disa që agjerojnë rrin deri në syfyr, pastaj flejnë deri për iftar. Shif punët e tuja, hallet e tuja. Shif hallet e tuja, Zotu e të soft. Allahu po sprovon shumë për të pasur fëmijë, lutem shumë, sidomos gjatë këtij muaji. Kam shumë besim tek ai se do të ngjësoj një ditë, po inshallah me shpresë Allahut. Nga Italia, aleikum selam. A mund t'i falim teravit vetëm? Po, mund t'i falni vetëm. Nga Stuttgarti, aleikum selam, rahmetullah. Kur hamë së firme pas të falemi, apo të presim e zanin kur të thras. Po, kur të thras e zani, falemi. A ka namaz kaza deri sa punon me të Francës dhe nuk lejen të falesh në kohë? Munohu të gjesh një punë e cila nuk të bën probleme për namazin, sepse ne jemi musliman në Francë, në Gjermani, në Amerikë, kudo që tjetojmë. Nëse puna nuk në lejon që të falim namazin, atëherë duhet të ndrojmë punë. A prishet agjerimi që përdorit pika në sy se kam terapi kronike? Jo, nuk prishet agjerimi. Jetojmë daminuar, kam besën 12 vjeç, ka shoqë danezi i ka këshillu që të agjerojnë. Mburëm më mbesën, edhe unë mburëm më mbesën ta të zoti e bekoft, e boft se bep që përhapit islami. A bën që zeqatin të akthejmë në pako ushimorë për s'ka morë? Jo, zeqati jepet si që obligohet. A u haram
Në këtësion me gjithë djalë hoqë, nuk e kuptoj këtë pyetje, më boni halal. A mund të shpërlaj gojë mishprarës la kalut sensitiv, sepse kam probleme mishat të dhëmëve dhe kam rrëdhë gjaku gjatë ditës? Problem është. Jetojnë Gjermani dhe falë 5 kohët, e namaz bazan nuk e thiri, duhet me thirë edhe ezanin. Qa qëndrimi do të bëjmë ata personat gjaku cilët na bëjnë ironi nga feja dhe tallen me ne? Ska problem, edhe ti qesh, për shaka, ska problem. Inshallah do i uzoj Zotit. A është e vërtet që pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi dhe sellem A është e vërtet që pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem thotë ka agjëruar vetëm 9 Ramazane? Ramazani është bërë obligim vitin e 2 të Hijretit, kështu që i bjetë këtë agjëruar vetëm 9 Ramazane, po unë nuk e kuptoj ku është problemi. Ndë edhe dje thot nuk më ktheve përgjigje thot në live. A mund ta bëjmë djalin sunet gjatë muajit Ramazanit? Po e para nuk e kam parë pyetjen sepse këtu mund të ndalin pyetje fare dhe tani kam kap një celular tjetër dhe po i lexoj nga një celular tjetër. E para gjë. E dyta gjë mund ta bëni çunin sunet gjatë Ramazanit, por natën në mënyrë që mos i prishet agjërimi atij. Doan e kanunit nuk e di, a mundem me e kanunit, doan e kunutit, ja po kanunit lek dugazinit, doan e kunutit, thot nuk e di, a mund të lexoj doa të jetës, s'ka problem, po nuk e di të mos e bëj, s'ka problem, po jo doa e kanunit, doa e kunutit, thot falë të Allah. Vajzë e imi ka 7 vjetë gjysë, donë me agjiru gjatë gjithë Ramazanit, valla e nuk e di, dhe më thonë, unë nuk e këshiloj një gjatë tjilë, sepse është moshë e voglë, jo, për mendimin tim, jo, me që ta të ju jeni prindrit, unë nuk u asiqërej një qëtë tjilë. Një hoshë thotë që ose nuk falësh nuk ka dobi agjërimi, ne nuk gjykojmë se çfarë thonë hoxhallarët, ne themi që kjo fjalë bie ndesh me fjalën e Zotit, me hadithet të pejgamberit alayhiselam dhe me ixhmain, me dy ixhmaa. Kështu që nuk merremi me ne me çfarë kanë thonë hoxhallarët, hoxhallarët Zotit shpërbleft, ne diskutojmë se çfarë mendojmë se është më e saktë. Në sa minuta guxojmë ta shtymë së fyrin, 0 minuta. Me kalendar mbyllë dhe je okay. A e prish pompa e as mesazhirimin nuk e prish. Unë lexoj Kur'an me celular, a lejohet? Lejohet, nuk ka asnjë problem me fetarin. Opa. Iku, okay, e kapëm prap. Nuk e di si jemi me kohën, atëherë do të edhe 2 minuta kohë kemi. Ne presim i gjysë orën mbas imsakut me fal sabahun, shumë mirë boni. A mund ta falim për momentin namazin shqip, po derisa të mësosh duatë dhe lutet, nuk ka asë edhe problemi. Thot djali është 10 vjeç, thot agjiron mirë, po sot e ka pas thot vështirë dhe e kam shtyr derisa e mbajti deri në fund. Allah e le, thot nuk ka asë problem. Okej. Kam parë thot një video një hosh që thoshte që pastrimi i veshëve me ato shkompim me pambuk prish agjërimin. Mirë që s'ka thonë duhet me morë gusëll, mase të pastrë veshët me ato me pambuk. Pra ne kemi thonë gjithmonë mos në gjoni gjdo loj hoshë që fletë pash Zotin, se në e plasën shpirtin. A është e vërtet se uji zemzem, a është i vërtet uji zemzem që shitet? Vallaj duhet me i bo analizat, nuk e di. Duhet me i bo analizat. A lejot me në këtësion me gjithë djalë për Zotin, unë këtë pytje nuk e kuptoj. Nuk e kuptoj pytje, duhet të shkurni më shqipë. Po gradecë, alem selam, a mund falen të ravit vetëm
është bërë kjo pyetje më shumë se 3040 herë dhe e kemi dhënë përgjigjen më lartë. Kemi thënë lejohet, s'ka problem. Okay. Atëherë mjaftohemi me kaq inshallah taala. A mund të hajsh hudhra në Ramazan? Mas iftarit se gjatë ditës nuk lejohet. Prej Sheva, wa alaikum salam, wa rahmatullah. Tu në Zvicër kalendari shqiptar ka dalim me kalendarin arab 30 dhe 20 minuta. Kujti përmbajemi? Përmbaju kalendarit të gjamis ku falesh. Aty ku falesh, aty kalendari përmbaju. Ku mund ta gjej sekretet e zanit se jam fillestare dhe jetoj në Gjermani? Grat nuk e kam problem me zanin, kështu që stresi zero. Nga cila derë futesh në harem sepse jam në qabe? Për zotin nuk e di se si shkën rrugët atje nga nafusit dhe nga nxjerrit se marr vesht. Kështu që inshallah po takum takohemi. Më shkruaj dhe takohemi inshallah. A keni në ofertë për haqë, thot? Unë smerën fare me punë të haqët, sepse nuk është nga kompetencat e mija. A mund të të bashkëm sa balën me dregën, sepse kemi një nga Kosova? Valla, jë nga Kosova më pas, për shalë nga Amerika më pas, nuk lejot me bashku dregën me sa balën. Unë jam një tip thotë që nuk shoh ëndra, është gjë e mirë apo e keqe? Mirë e në rregull, çka do të thonë? Pyetje shumë, po koha nuk na lejon se ta zgjasim shumë. Mirë, pra Allahu i rujt, Zoti ju nderoft, Zoti ju shpërbleft. Nëse na del gjumi gjysmë ore mbas lindjes diellit, a ta falim direkt sabahun? Po, falim direkt sabahun. A lejohet me fal drekën pasi falim xhuman? Jo, sepse ke fal xhuman, përse do të falësh më drekën? Përderisa falësh xhuman, mbaro historia. Ë? E di, po s'ka argument. A, thot, kam 4 vajza, është gjuna me neksion me gjithë djalë, dhe më thonë me para si, e kuptova, me përmjet le temi me para përcaktuar gjinin, me bo me in vitra, me bo djalë, jo, nuk lejohet, sepse nuk lejohet, fetarisht nuk lejohet. Nëse kemi mendimet kësia, a ka problem, nuk ka se dhe problemi, një shfarë, Allahu i rujtë. Okay, atëherë mjaftojmë me kaq inshallah. Allahu i rujt, Zoti i nderoft, subhanakallahu wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ente, nastaghfiruke. Zoti i rujt nga çdo e keqe, e na boni Allah sepse nuk mund të vazhdojmë në pafundësi kohë. Nga Mekja e madhnushme. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.